Surja e Sejde Mekase 30 vargje Bismillahirrahmanirrahim Me emrin e Allahut Të gjithë mëshirë shmit Mëshirë plotit Elif Lam Mim Shpallja e këti libri Pa asë një dyshim është nga Zoti i botëve. Ata thonë, a i e ka triluar atë. Jo, a jo është e vërteta nga Zoti ytë për të paralajmëruar popullin, të cilit parateje nuk i ka ardhur kur farë paralajmëruesi që të shkoj në rukë të drejtë. Allahu, është a i që ka kryuar qijet dhe tokën, dhe që do gjë që gjendet mi distyre për gjashtë ditë. Pastaj është ngritur në bifron. Ju nuk eni asë ndihmës, asë ndërmjetë tjetër, përveç ati. Val, a nuk po vini vesh? A i drejton qdo qeshtje, prej qilit deri në tokë, pastaj ato kthehen të kaji në ditën gjatësia e së cilës është Njëmi i vjetë, si pas logaritje suaj, është aji që i di gjërat e padukshme dhe të dukshme. Aji është i plot fuqishmi dhe më shirë ploti, i cili ka përsosur qdo gjë që ka kryuar. Aji e ka filuar kryimin e njeriut prej baltës. Pastaj bëri që pasardhësit e tij të krijohen prej një pike të lëngut të shpërfillur, së cilës pastaj i dha trajt dhe i fryu shpirtin e krijuar prej tij. Ai ju ka dhënë dëgjimin, shikimin dhe zemrën, por pak prej jush janë mirënjohës. Ata thon: "Vall, pasi të humbasim në në tokë, për sëri do të njale Vërtet, ata nuk besojnë se do të takohen me zotin e tyre. Thua ju, shpirtin do t'ju amar e ngjeli i vdekjes, i cili është caktuar për ju, e pastaj do të ktheheni te zoti juaj. Si kur ti shohë shkeqë bërsit, se si para zotit të tyre kokulur do të thonë o zoti yn pam dhe dëgjuam andaj kthena na at bot që të bëjmë vepra te mira ne tashmë besojm me bindje sikur ne të donim do t'ja jepnim se cilit u e ti, por do të përmbushet fjala ime. Me të vërtet do të mbush gjehenemin me gjind dhe njerës bashkërisht. Ne, do të themi atyre, shioni dënimin, sepse nuk e keni besuar takimin e kësaj dite. Në të vërtet, ne, ju kemi braktisur, prandaj shioni dënimin e përherëshëm për atë që keni bërë. Shpalje tona i besojnë vetëm ata të cilët kur u përmenden bie në seqde, edhe të cilët e madhërojnë zotin e tyre e lavdërojnë dhe nuk bëhen më ndjem dhenjë. Ata ngrihen nga shtrati, i luten zotit të tyre me frik e shpres dhe japin nga ajo që ju kemi dhënë ne. Askush nuk di se qfar gëzimesh janë fshehur për ata në jetën tjetër, si shpërblim për punët e mira që kanë bërë. Valë, a është besimtari njësoj si keqëbërësi? Jo, ata nuk janë të barabartë. Ata që besojnë dhe bëjnë veprat të mira, do të kenë gjenetin strehim si shpërblim për punët e mira që kanë bërë. Ndërsa ata që nuk besojnë e që bëjnë keqë dhe në banimi tyre do të jetë zjarri. Sa herë që do të duan të dalin nga aji, do të kthehen në të dhe do të thuhet Shioni dënimin e zjarit Të cilin e mohonit Dhe ne Do të bëjmë që të shiojnë një dënim më të lehtë në këtë jetë Para dënimit më të malë në jetën e përtejme Me qëllim që të këthehen në rrugën e drejtë. Kush është më i pa se a Që kur i përmenden shpaljet e zotit të ti nuk u avë veshin atyre. Vërtet, ne do të hakmeremi ndaj keqë Ne, i dha musajt librin, te uratin, pra mos dysho në takimin me atë, dhe e bëm atë u dhe për bitë e Izraelit. Ne zgjodhëm prej tyre prijes, të cilët u dhe me urdhëra tanë, për sa kohë që ishin të durueshëm dhe besonin bindshëm. Me të vërtet, Zoti yt do të gjykoj mi dis tyre ditën e kiametit për qështjet në të cilat kishin mos marveshje. A nuk e kanë të qartë ata se sa popuj i kemi shkadëruar ne para tyre, në përvendë banimet e të cilve ecin? Me të vërtet, në këto, ka shenja paralajmëruese, por ata nuk po vën vesh a nuk e shohin ata se ne e dërgojm uin në tokën e shkretuar e nëpërmjet tij bëjmë që të rriten bimët me të cilat ushqehen bagëtitë e tyre dhe ata vetë, a nuk kanë sy për të parë ata pyesin kur do të vijë gjykimi nëse thonin të vërtetën thuaju ditën e gjykimit Nuk do të bëj dobi më huesve besimi i tyre, e as që do t'u jepet afat. Andaj, mosu avë veshin atyre dhe prit, edhe ata me të vërtet po presin.